Koju si kašnula kada vafi abdive? Em na nete trisini li su do srce, oli su do srce bud zoravu. Sar bar te pina. Ola te araki amin, ti lamen ko vle srce. Tari to mina ko svetlo. Taru bi džandi pe, ko džandi pe, ako i kerajem en ko duji bukja. O prvo, ako i kerajem ko Kur'ani, en ko suneti pegamberesoro, sallallahu alaihi wa sallame, nikit, nikit na nekte dja kribo, hem ka vola menek shizho, hem shkar životo, ko dini aloko, hem ko ahireti. Jek, vreme ka vili se adva melek il mavut. Te lele se li duše. Svako amendar ka bishil, ango adva meleku, su ka lele se li duše. Svako ka vili, Allah poslednja sekundija. Hem Allah poslednja sekundija, svako ka vili muke, svako ka vili duka. Adla sekundija rovla kerena terne manušen, hem pureder manušen. Hem u insani ko po životu. Bistrela la sekundija. Bistrela kaj kavlek vreme, ka ovka usetini adla sekundija. To se ovko po životu knačini pe. Ov živini po život, hem misini kaj ka živini dugačko život. Ov na džanela, kaj dva adla postojne sekundija, šajte abim se svako momenti. I moj leotar Allah i subhanahu wa ta'ala, ko adla postojne sekundija svako amendar suha kana biš Allah kate amenca, Allahumma ya rab al alamin, to vena mare postojne Allah fija, la ilaha illa Allah, Muhammed Rasulullah. Ko adla postojne sekundija. Zoi kudin meyta, uhino ta edhedita, se kjo fe nuk un poshtet kur, drita djelit nuk zihet me du. Do të gëzoj kytin me ta, u kynota edhe dita, se kjo fe nuk un poshtet kur. A këna uopshte bizët e në shala vreme, vaktimaj, a këra amare poshtëvano, cenime prale, hoxha o magisteri o Samiri të avell hem të obratini të emelje. I duke falla avell në shëllë të ara, me isimo se më nesëve lafi o lester të vaqera. I bëgjëne amendrë ka të pinjera amare pale, amare hoxha. A ma vi bëgjëne një pinjere mbe. Shëri. O pal, amaro, Vos je pralka i studili sada i završi sada za magista. E, molim Allah, ispa otaru Allah, za ođer te bara ovdje se gđem nekoj majbud. Sa što si o pralko drom ti džal, kaj vi doktoratura inša Allah ta arat, molim Allah, za ođer te završi. Kao prala maro si Andri Kumanova. Čaše? Da. I bešel Ano Berlin, živi u Kolin, ali Nemačka. Ако не погрешам, ще ви бият на Берлин. Бият до сега значи на Берлин. Ама Аллах Субхана Ху Тааля, мога да ви кажа, че да мога да ви кажа, че на Берлин, ви кажа, бият на вашата и дуня, Аллах Чипе, Аллах и Диана и Дром, Дром, Светло Дром, Лачо Дром. Значи, кава си Марухал, Асамири, па молим Аллах Исмал Тааля, Аллах за очерте, дърли успех, завършил хеми докторатура и Арабина. А я че бъдам си. Да, вчера катали. Сарто мен кеген. Sar tuk e poshë për përdo. Njerë këti. Në beshën dhe këti. Qëshë? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi min shaitan rajim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا اللهم اجعل كل أمورنا سهلا
Sa u hamdi sa i zafale për batinja lesi, se të në jekë, po zëleste e vëdonë anë. Jedin ovisilo hakku pravo, jek insani, jek gjini lesë i badit të kiro. Lesë të rodeja zashtet e më spas, të rusa u lëshnë për Allah së herë atingja, të ramarë lëshnë dushe, hem të ramarë lëshnë delje. Ka su Allah putini ku pravo drumo, ta shumë adva mërë shqanu ku hidajeti. Ka su Allah subhanu ta'ala dozvolini të vë ku krivo drumo, zënë që ku dalel, niko në shqita rakit gjenote anile ku pravo drumo. Hemesi dhe që nga kajtaro Allah subhanahu wa ta'ala e vërdhon anë, jedin ovi silo hakku, jek insani les i ibadit të kirel, ovi e ratin nga amen, ovi së vërin nga i puv, e mune botje, hemsasu gjene, hemsasu na gjene. Hemesi dhe që nga kaj, o Allah subhanahu wa ta'ala, të rëpiru rahmeti, bi që aga amen nga nëj shukari manushe, nëj shukari dusha, sar rahmeti, sa së vakiri ku Kur'ani, o me arselnake illa rahmeten lil alamin. Amen, sa mu bishagjam tut, sa rahmeti të cëllë svetungi. Kas bishagja? Bishagjam re pegambere Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam. Sa rahmeti të i kalemen tërë dhulumeti ila nur, tëri të mina ku svetlo, tërë bi gjandipe, ku gjandipe, tërë jek loshno hali, tërë jek loshno zhivoto, ku e poshu karem poshu zhjo zhivoto, ku dhe në loko, hem ku akireti. A ku i kerajmen ku duj bukja. O përbo, a këva kitabi së dukjen ali, a këva Kur'ani, në ne devlesë e lafe, në ne manushese e lafe, në ne këva devlesë e lafe, s'fana. Në ne këva i kovish në kitabi, a këva Kur'ani. A ku i kerajmen ku Kur'ani, hem ku suneti pegamberesëro, sallallahu aleyhi wa sallame, nikit, nikit në ne të gjë krivo, him ka vëllamin e këshëzhu, him shkarë gjivotu, kodin e aloko, him ka akireti. Pra lalen, më nglumë avt vjetë menë sërë lafë të kira, të rejk tema, so buqë shukar murate zamisina ku adva momenti, so se me ka kira avt vjetë të rejk momenti lafi, so svako ne manushe se kavë. Nikoj, nisa o manush në shqite në shëllë të rrë dva momenti. A divinë në ne të kira lafi, tarik, ka kira të rekë vreme lafi, ali a dva vreme në ne kurko, në ne masik, në ne sati, a dva vreme u posledna sekundia. Posledna sekundia, su svako insani, a te ka vëlle se e posebno meleko. Hemolesë të ramen në shqite në shëllë. Hem mora men këtë ka shnena Allah lafi insha Allah mena mangava të men të shnena ka lafi akate ku akva kanti kuvenim ku akva kanti klon nego ku ish ka shnela ka la lafi avdive hem në netë të tërisini lesurë sërce o lesurë sërce butë zëralo sar bartë të pëna o la të araki amin të lomen kovle sërce penalin pradalin svako amendar gjanela, kaj jek vreme ka vëllë se adva melek el maut, të lëllë se ridushe. Svako amendar ka bëshill, angu adva meleku, su ka lëllë se ridushe. Svako ka vëllë, Allah posledhën sekundia. Hem Allah posledhën sekundia, svako ka vëllë muke, svako ka vëllë duka, hem, ku Allah posledna sekundja, ako ti daj pande gjivdi, hem diklatu ku adva stajni, ti daj karo vëdhë. Ti pen ka pishtin, ti romni sa ku asva, te qavena halovena so disin nga pe akena, so disin e pe medadeja, el medijaja. Sva ku nese, Allah posledna sekundja ka ven. Hem Allah posledna sekundja, ka durja kjerin amen, taru lezetim shahuat, taru lezetja su isiemen ku dunja loko, hem taru amoro shahuat, taru amari strastje, Allah posledin sekundja, ka cidin të adatar. Allah sekundja, rëvla kjerina, tërne manushen, hem pureder manushen. Hem të vodat va manush, ka se kavlo melek el maut, jek prezidenti,
Ili te voda kralju, ili čururu obično manuš, svako ko Allah sekundija, i sika osjetini Allah duka. Svako ko voli Allah muke. Hemo insani ko po životu, bistrela Allah sekundija. Bistrela kaj ka velik vreme, ka ovka osjetini Allah sekundija. To se ovko po životu knačini pe. Ov živini po život, hem mislini kaj ka živini dugačko život. Ov mislini kaj ka živini še je v ta adeš berš, v to adeš berš, kad köp se unukon, še para unukon, as ada adiyan nada isile, ov na džanila, kaj dva adla posledne sekundija, še te avini se svako momenti. Niko je amendar, na kergajek fatrak, je kontrakti pe gospodareja, kaj jo Allah te mukelle eftadish eftadish beshte jivin. Ket lesro najmanglo insani stvorene u pegamiri Muhammed sallallahu alaihi wasallam ine Allah lesro najmanglo stvorene. Hemu Allah u lese bicha gadva melek il maut. Pa koji hem amin. Ob na inele kontrakti e Allah subhanahu wa ta'ala. Ob ine najmanglo stvorene e Allah lese. Lesuru habibi, habibullah va kera ilesi. O habibi, taru Allah subhanahu wa ta'ala. Hem obo sitin gaya Allah duka. Pa koyin am amin. Sar ko vena mare postene sekundia. Znači, av dvi mangava ti demma tumare kana, hem tumare srce. Hem ti shunin shukar. E ma shunin kane, nego shunin srce av dvi. Tumare srce ti shunin shukar, hem akala Allah fetu kvenko tumare srce, inshallah. Akla lafya tani srcengi su uleteni zorali, subhanallah. Akla lafya vdiju ska kirav, soka vakirav tu mengi za yakya su shukire, su se adbor vremena rungi. Akla lafya adeli manushinge su živnina ko soybe, ko gafleti. Su živnina po život, hem mislina kaj ka živnina ik dugačko vreme. Adla lafya manushenge so hova gelin i dunya. Hem adale manushenge so kerena pire jivotoya. So se on bislene adla sekundia. Hem na spreminge peza adla sekundia. Znači, akala lafya svako musliman jese im svako musliman kake. Kerava tumenge lafya subhanallah. Hemo i lema taro Allahi subhanahu wa ta'ala ko Allah postane sekundi svako amendar suha kana bishallah kate amensa Allahumma ya rabbal alamin to vena mare postane lafya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah ko Allah postane sekundi hema mislim kaj svako muslimani shayte vakir alka lafya ko Allah sekundi na mufra ako mugu chingyat ket akavao Allah subhanahu wa ta'ala ker hamdi Allah isi. Ako tu inan taro adla muslimanje, so mogu činjanin gjo Allah subhanahu wa ta'ala te naklen kje dunja, hem lengri posedna lafje la ilahi illa Allah te omen, ondak baru khajri jo Allah subhanahu wa ta'ala din gjatke. Hem ulinava e Allah subhanahu wa ta'ala svako nese amingi te dolek najšižo kraj. Hem te isplasina mentari jak, hem taro azabi ko kabr, هم تو مكمل من كوجينة الفردوس الأعلى اللهم آمين. فكنا من قول الله سبحانه وتعالى كسورة قاف بروي بيندا كو آياتي ديشو هناجكو آياتي تريان دو يك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجاء سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد يوم نقول لجهنم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد شنك وفقنا بوتشكر سبكري مگه مر господари e me ribassere muke ça ci passe cave adavatano sodiklan te nashe olestar tai korok ka pudope odva dive kole pritini petumengi hem svaki duša ka avl hem olaja jek vodič tai svedok okolo tuna Sigri salinen başa kava pa amen adive i kagyam i perda tutar. Taru tumare ya kya. Hem tiro diki be avdive shuju oshro kol. Hem olesoro karin znači o meleko so pratini svako insane so pishini odelia ka penel aki tuke so i pishimo mandar adele manushesi. Ka vakiri Allah subhanahu wa ta'ala se Fordin ko cehennemi, svako ne nezafanu manuši. Ko va ine inadžije. Ko va zabranin ja te kilopu šukar bu kja. So ine baro haramđije, hem nele uvek sumnje. Ko va sudin ja, e ale se partnerje. Fordin ole kijak, kijako kazna. Va kiri ole se karini, u meleko. Ja rabbi, mena pišingim ništo mandar. Ali ovi neko baro daraleti. O Allah kava keri, makeren kavga anglo mande, medin gümtü mengli angleder opomena. Miro lafi na menini pe. Taj meinum prema robija mire, menainum prema mire robija nepravilno. O Allah subhanahu wa ta'ala vakira da. Ko adeba dive, kava kera so djehennemi. So kava keri, amore gospodarja so djehennemi. Kavakiri, dali perdilen. So kavakiri o cehennemi. Hel min mezid. Dali si po bir şey. Znači o cehennemi nane, nane perdo panda mangela subhanallah. Panda rodela. Hem da biti tablo o cehennemi. Cehennemi so fırdala pe o teandri. Zetini. Dali benzini. Dali haber bu kya so akak. Koye kya dunya iyak. Te pene osatelo, te pene pojako te vo, to ti čive benzini, čive aver bukja. Ko ahireti fordola pi insanija, hem barati, subhanallah. Ima dva djenim kalakiri, hel min mezid, dali si poviše. A u djenneti, kao vol paše, a su muttaqinija. Ko je Allah muttaqinija? Allah su isilen taqva. Su značini taqva. Tako značini te kere duj bukja. Te kere adava o Allah su komandin gjatut. O obaveze Allah esere te kere. Hem te cidete taro lesere haram ya. Taro adava su zabranin gjatut ki o Allah subhanahu ta'ala. Znači, kere adava o Allah su mangela tutar. Hem cidete o adalestar dur o Allah su zabranin gjatut ki te gani tu isi tu takva ko srce. Isi tu dar taro Allah subhanahu ta'ala. Şehati vakiri tu darutnu manuş yine.
Sa shetëm për fakiri këma nush, me dërava të rë Allah, ama në kirova namazi. Sa vi dara di. Këva hajgara, e këva qëqo lafi. Tu në shini këtë lotu dar të rë Allah, ki tu në kirova oba vezi Allah esiri. O Allah në jaratin gjatu, në sëfërin gjatu za animacije, za kelibe. Në gësë fakiri Allah, o me khalaktu lë gjinne wal insa illa, ha? Li abudun, sërët bat i kirov, cëllë gjivët të zhivrinë lëku zë animacije, ille li abudun, i badeti të kirov, me oba veze të kirov, e Allah sëri oba veze të rini, a dhe lisë të stvori mojnë, jarati mojnë, a na të kirit ki, zhivin të gjivët, ama ma bisë të gospodari, hemo Allah vakiri, a o gjenneti ka vëllë pashe, a su më të kinja, na ka vëllë duro lëndar, hem ku avera jeti kusurat Ali Imran, ki tritu sura, ku ajeti shëllu ofta dhe shupan, që Allah s.w.t. vakiri, kullu nëfsin dhe iqatul maut, wa innama të waffawna ujurakum jaume l'qiyama, فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ Svaki nga me nga mërë gospodari. Svaki dusha ka u kusini u meribe. Svaki dusha. Këtë unë najmë anglo stvoreni, u kusingjada, pa ka jamin, subhanallah. Qa që pas e kusut në dive, ka dubinin të marri nagrada, cëllë. Hem koj, ka ovull i spasimo të rijak, hem ka ovull më kloku gjenneti, tash në pobedin nga. Hem qa që pas e, o zadovodstvo ki dunja, ta në samu e këhovavno zadovodstvo. O më prallë, o më i penë, so i nënë gjando, so i nënë gjandi, dali të më ngjete fërde, e këzado votësvo, so ka votu za uvek, so vikini për gjenneti, so ati svaku zikunda, zadovo në kove, radus në kove, ati si të so më ngje, të më ngje atëvate fërdele, hem birinet kja këva zado votësvo ki dunja, so samu za kratko vremi si të, hem të në gjeneja kida kalil për tutar, Këtu gjëja za odmor, e li gjëja të vakira za odmor, ko hoteli në, je kërko. Tu s'ka kërë, ka kënë të ke fotelia, astalia, za dva hoteli, za dje soba? Tu ka vakirë të sukereve, tu këtë ka di kema nëshe, ka kënë të pëse, ola qari pëse a dje soba, ko hoteli sa rovë, su ma ngellë, s'ka vakirë se tu? Habe tu dinojnë, sukereve, tu së troshinë e atë pari za gjadë? Ma kënë të kja klabu kja qëtë kja të këtë kjerë kjerë ma këti. Ka qëve dhe rrisë e ka. Në bëshëja zove ka këti za këva hoteli, e li? U më nëshë këti kërkoj ka gjatë pëse. A gja dali na. E të zalubini për kua dhja soba kë hoteli. Së këva kërë alisë, të bëshëla të cëllo zhivot. Së këva kërë alisë, pa tu në nëme ki godi? Gjatë ke kjerë? A moro kjerë kaj, a këti ki dunja dhe leko akireti. Ha? Kaj moro kraj? A ka te i dhe li ko akireti? Pa ko akireti? Pa këva ishtë të primeri? A dva manush, së lesër u fokus, sa më ki dunja, la qari pisi dunja, la bistrella o akireti, piro, së ka vakira dhe li manushesi? Gjando manush të në? Subhanallah, tu neshtu, së në nëllë e vrednost, o dunja lukë, në nëllë e vrednost, ko Allah subhanu ta'ala. Pegamberi sallallahu alai sallam, vakiri kërë i këhadithi, e dunja, u e me fihe, O cëllu dunja lukë, hemso o leste ku dunja lukë, ku dunja lukë. Letu sewe rëndë Allahe gjeneha ba'ude. Së në që një ka va? O dunja lukë, o cëllu svetu. A ka va? Në vridini ku Allah njek pak të rimaki. Ko borë t'ik nukë va gja? Nja do borë, nja do borë, në vakirja do borë, nja do borë. Në vridini ku Allah ku dunja lukë. A këva zlato su jësi, a këva diamanti su jësi, a këva pare su jësi, a këva biznisi su jësi, a këva qëra su jësi, a këva gjuvla su jësi, i adla vorda su jësi, në gjëna su i dindoku dunja luku. Ko Allah në vërdini një pak të rimaki. Dajnë e vakiru pegamberi. Vëllau kena të sëvi ndë Allahe gjeneha ba'uda.
Hem të ojnë ku Allah ha dëbor vrednë sër pak të rima ki, së ka kirodhë Allah, dhe me sekë Allahu shurbe të me, il kefira shurbe të me. O Allah, në të dojnë e ki kafire se nevri në kosi, i këpani të pijo, së panë Allah. Hem Allah ka të dhela, ku dhënë e lukë e kafire se së mangela, hem muslimani se së mangela. So se, Allah isë në në vrednë së. Këtu i sitë të përna e përano Volvo, kënë së kishves ka e përano Volvo i situ, i e vëllë e këmanu shëheri të vëzën avtë vërda. Ma, në në probleme, dole e tukë e vëzën tukë. A të vëtë në e shëzhu modeli, së ka kërë, ma, në është pak të mene dhe, me platin gëmë pinda hile dhe në kuzoma ka në kukrune, 500 hile dhe krone, a gëllë, platin gëmë 500 hile dhe krone, në është të rjetu a dhe, a këva me samo vëzë Vrednosti si kva kva, gjeda li ne. Ama kva Allah, ne vrednost ta kva dunja lëku. A dhe se dela svako nese. Kafir ese, hen muslima nese. Hem tu mu pralem, tu mu pen sukeri e tu, zori bingjan tu kva kva. Znači, hva gjeto kva dunja lëku. A dva zadovodcu, stanu kratko zadovodcu, Allah vakirja kati. Isto vakirja maru gospodariki surat Fatir, 35, ajeti 37. وهم يسترخون فيها ربنا ربنا أخرجنا نعمل صالحا صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير صباح عليكم ولنا الله منشا سوى جن الدنيا كو اخرتي دي كان الله وبيستني من يكو نانيك الله منشا سلافيا تهالوين الله يسر لافيا سوى بيستني من يسوى قد سيني ببالو مريبه دالي توت اومو فالت بوشلانتو المي بين سوى قد سيني ببالو مريبه Në e në të nikët a dva puqive? Këtë kafiri never niko puqela për a dva, sose a mente na puqeami. Hem këtë puqea tu, kajte qitini, kaj odgovora rake, a ka dhe ku Kur'ani, subhanallah. O Allah, sova kire mini, shunen shukar. Hem ono te ka vikinen, o amaru gospodari, i ka lamena katar. Te kira shukar delia, a naso së kërgjami në angledet, Allah ka vakiri. Në li dingjam të mengi e këduga që këshivot? Të shajin e adava së mangela të zapamtini. Të mislini ko Allah, të mislini ko akireti. Ko akva dive akana. Hemis të da Allah të mengi e këk opomena. Adale se ukusinin akana e kazna. So se i zulum gjengi, në ne kojte pëmëgjim. Tu zulumi koko i tuke kërgjan, umo pral. Ako tu zalubingjan të ko akva dine loko bisërgjan, O ba vezit e gospodar esere, pa tu zulumi tu ke kërgjan. So se akva, ke tu bisërgjan, e Allah esere o ba vezit, ke tu ne kërgjan, dhe Allah së tutat së mangjela, tu kërgjan ka e kovë, ko gjeneti dhe le ko gjehennemi. Ha? Ko gjehennemi. Tu bilingjan tuke, na o Allah, o Allah tuke mangjela o gjeneti, ama tu ne mangjan. Tu mangjan o katrani. Adele se tu kukri tu ke kërgjan zulumi, o Allah va kiri. O pralalin hem peynalim. Sarë mangjena të men, të oven të marri postre në sekundja. Sarë mangjena të men, të në kena kje dunja. Mangjena të menim ko shahadeti, hem ko tawhid, ili ko haramja, hem ko durari petar o Allah subhanahu wa ta'ala. Mangjena të menim, Kur'ane, ko svetlo, so se akva mingi hidajeti, ek svetlo. Së tu këtë kitomina ina në netu svetlu, akva Kur'ani si ka vëtë këtë rumë o këgjeneti, s'fanëllë. Agjer akva Kur'ani, a mena dhe e vredin së kalli kitabes. Dikajre sa robishnë kitabi, s'fanëllë, ma këvana, ne obishnë kitabi. Akavat, povish e vredin së tarë diamanti, a zlati, a sasu i si këtë ndoha ka të këtë një loku. Akavat sa të penesu, dikajre sa robishnë kitabi, ma këvana, ne obishnë kitabi. Akavat s'ka vëtë drumë, ko na ishtë ka zhivot, ko dhe në lukëm ko akireti, ama mena e njëm sposëm. Amen në mangaj e s'fanullë, amen në mangaj e dunja lukur, ho avnu zadovodstu. Iri në të menko Allah subhanu wa ta'ala, iri në të menko të marë gospodari, da biti arakene këpush, zho poshkar zhivotu.
هم روبنا كنا هم كيرنا كنا توبة ما أجي كيرن بالهم مري بسارة كلام أنوشة سوشن جاما كنا لندر والله سو بيستيني ما أجي كير أدبا كراي توبة تو أجر نيجو بيج أكنا سبريمين تو توبة كير روب روب تيار غسبداريسي كير دو والله تو بروسيني تو كتير غريش كيسو كير جان تو بوتيني تو كبراو درومو دا بي تنه اومه تارو اکلام آنوشه کو آخریتی نگو تارو ادلاس تو لینگه او جنیتی پاشه که اوبل هم ککمه کو جنیتی انشاءالله هم زاده بولنو که اوبل یا ربی امین من گایه تیمرا هم تو تیوی زاده بولنو امین سا یا رب العالمین اللهم امین هم من گایه تیمرا کو حرامی اللهم یا رب اس پسین امین تیو با تارو ادلاس سو کوبلین لوش نو کرای هم کرا امین تارو ادلاس سو کوبلین نایش جو کرای نایش جو پسلنه سکوندی مرات جنا برو سوي سبب يسي مانوش تو ولي يك لوشنو كراي от почеток يك погрешно акида погрешно халой бе мисле таро Аллах субхана ва тааля наср дини ке ту на халилано дини шукар ем правило ад вашей тенгари туко далалети ко криво друмо ем ке тина ко криво друмо то крај лошно ко те последна секунда лошно ко а дали се требала ти рода увек помоч Таро Аллах Субхану ва Тааля им упута. Кој джанела ко зон пути амен ко диве, кој кирила панч вакти намази, ко зон пути амен пучаја таро Аллах и те упути намен ко право друму. Ај ти дека. Кој джанела? Ко бор пути амен дордаја ко диве, кој кирила таро муслимани панч вакти намази, ко зон пути пучаја Аллах и панч пути а? Кој вакири повише или похари? А? Вакир како? Пинда? Машалла. Ох, те благо амин ги те пошла пинда по тега дива. На, пари. Тачно, ел Фатиха. Су вакир аки ел Фатиха? А? Ихдина сирато ел мустаким. Су значи не адава? А? Ихдина, а вода тару лафи хидаяти. Значи рода тару Аллах хидаяти. Деменги упота, деменги хидаетија. Кај? Саво друму, ас-сират ел-мустаким. Ас-сират у друму, саво? У право. Продаје тутар упота ко право друму ја рапляли. Хем ко зон путија, а кана джанглам, ки сурат ли фатиха. Добро, панч путија кира намази, ко кратко тене лаша време. Ду рекатија феджира, гели? А? Штар рекатија плади намази. Штар рекатија полоплади намази. Трин рекатија акшам намази. Чар рекате јаци? Кој шукар? Кој акате бизнисмени? Кој акате кај бизнисмени? Кој жинова паре? А? Кој шајти? А? Де шефта путија. Де шефта путија кој дивева кирја е едина сира, а тај мустаки. Ја рапи упути на мену право друмо. А кој кирила намази ва кирја дава? А сука кирила два мануш, са на кирила намази? А? Колко право друмо два мануш? Колко пути моко право друмо? Тари кај као? Субхан Аллах. А дали се ту колко ли туке кирија зулуми? Кет на кирија намази? Колко ли туке кирија зулуми? Кет на кирија у ибадите Аллах се? Аква шука репи туке? Туке са аква вредини, а ту на мангерија дава. Амен у романа кеда амен ку джамија кате. Редко, елхамдулла суа кана дик, елхамдулла перјам рома перјам акате акија джамија. На арапија, на корая, на чибани, него хамдулла амен акате перјам акија джамија. Девесору кера као. Алхамдулилла, ама ко бор рома перена сале биавенца? А? Повише рома, амен тар сар рома, повише нам ко биава, дали повише ко джамија? А? Кај ке да емен амен? Ко тана судубине ја задоволство Аллах сара? Дали холи Аллах сари? Субхан Аллах. А дали са мора стајна ги? А дали са амен рома агали нам? А дали си најмангли, најмангло племи нам ко живот, ко свето агали? Амен најмангли на. Ко цело народ. Увек шукар слика и сиди на амен дадими. Пасу се амен нам криво. Амен дуре киргам мене калеста. Раква Куран, тара мор господар. Ако и нам паше ко Аллах, валлахи, о народ да камангене, амен повише тара Арапија, Кореја, сма ко не стал. Ама амен на мангаја дава. Амен мангаја бијава, мангаја певаче акале околе, са абер мангаја, а наакава Аллах су мангива, субханаме. Пирај простаја пала мари душа, пала кла дуња локо. А напало Курани, напало Аллах Субхана ва Тааля. А дали са мора стајна аѓа? Прва адава значи ти овото погрешко
akida. O dujto, te uvesh zalibimo ki dunja. Hem te vëtë srëtë pangu dunjaja. Ako tilo srëtë përdo dunjaja. Na mëklan tane Allah esi, na mëklan tane kërë Kur'an esi, na mëklan tane pegamber esi. Po sarka zhigin esi pangu. Sarka vëtë i poslednje sekundje, sarka vëtë kraj. Loshu. O trito, te ne uvesh stabin loko pra odrunu. Hem të në vëtu i volat të kire shukar delje. Hem da të mangi, hem të në mangi të ojë putimo. Ko borë prala pëjna amendi kaja, elhamdulillah po që mëngi namazi të kire. Gjek masik, tuj masik, panç masik, shob masik, mukla o namaz. Mukla ojë o namaz. Elio që gja pëse shamija, mashallah, gjek masik, duj masik, gjek ekvash bërsh, i ka gja i shamija. Subhanallah. So i buti, sëllu më prala, sëllu më pëjnë. A, buti, dunja loko, a ka te obaveze, oko te obaveze. A, te Allah esre obaveze, në ne vazhme? Ha? Në ne vazhme, Allah esre obaveze? Subhanallah. Za që në ne manu stabilo, këti nën, ku drume Allah esre, vore dhe tarë Allah, te mukjo të stabilo ku atë vatrumu. Te në mërë dinetan atë vatan, ne ku besh stabilo ku atë vatan, ku drume Allah esre, ku pravu drumu. E, më shtartu, të kërë non-stop gjinahja, gjika i të sërtë se kam angel, të kërë gjinahja. Isi insanje, subhanallah, ona të bërë gjinahja kërëna, ka e u sërtë se lëngërë rodella gjinahja të kërë, haramja të kërë, subhanallah. U lëngërë nefsija, strast, uvek haramja mangjena. Në mangjena të bërë Allah së mangjela, në gërë, sa rodena së Allah së zabra një gja, subhanallah. Aku reslana të bërë stajni, Ola të jara kemë në adresa, tiro hali, tiro posërën sekundi e losh në kobe. E mora të gjana, ka i svaku nese, ka vëllu melek il maut. Svaku nese, a ka nasu a ka tebe shaja, ka vëllu melek il maut. Këda në gjanaja, jedinu Allah, gjanula këda va vremi. Svaku nese rë eqel, sarë vakiri o Allah ku Kur'ani, o termini të vakira, O Allah sa mu gjenë Allah, niko e mende. Njo pegamberi s.a.s. në gjenë Allah, këtë ka vële iso melek il-maut, subhanallah. A të visë a mende në gjenë Allah. Hem të gjenin, o insani, ka mërel agjar, sërës o zhivingja. A ku zhivingja në tuk o islam, mo prallë, mi pen, sva ku di ve, të cili, të gjelba, o oba veze a lesere të kiri. Tu, të kiri të gospodeli zadovolno të ugo të vaja, a të va sva ku di ve, të cilit anë, pas të gjani, agjar dhe të krej kovëll. Sarsu, zhivingjan, agjar ka mere. Zhivingjan ko islam, ka mere ko islam. Ako në zhivingjan ko islam, shanin e të mere dhe ko islam, ako në kërgjan të uba, ako në iringjan të ko Allah subhanahu ta'ala. A dhe lese mura amen, të rëda uvek, e dhe shëfta puti, e susi va kire e dhe subhanallah, ku di vek. Ta be, Allah, ti kire me ko adhva pravu drumu, stabin lo. Hem te vishako pravu drumu. Hem, mura të ushte të radva gafleti, të radva sojbe so amin o romajna. Amin panda so vaja, na ushtingjen panda. Rekko, so isi të namare prala pejna, so alhamdulillah ushtingje të radva sojbe. Hem, akëna u lelen gje jasno akëva zhivot ku dunja loko. So znan qine akëva zhivot, so se zhivi nama kati. Soj mu cili, ka e mu kraj ka ovull. Sa shek të spremi nama adri su zhe kraj esi. A na të u malosno kraj. Ama najvishe të radva roma, ko sojbe tani, ko gafleti. Arabski a gafleti vaki. Hem mura amen të ushte atë aradva sojbe. Hem me, ka daf të mengi duj primerje. Taro loshno sekundje manushengere. Hem ko duj të deris inshallah, ka daf të mengi shuzho primerje. Hem të men posë birin të mengi, savo primerje të maro mangina të ovo të me. Dali loshno primerje, dali shukar primerje. O përvo primerje, Primer të rëjë qavu. Sa akë vaso ka vakirab disingjabë qa qipi. Qa qi disingjabë e ka. I ne qavu gjerë atë skupu. Së vikini për rajt. Adava qavu gjergajnë e namazi. Ternojnë e ta. Ali pozdengjabë loshme me amalenca. Hemadla amala na inelinu i volat të kërinë namazi. Të siklevent të rodini. Të gjemë palo alesre obaveze, të kërinë alesre obaveze, në nëllë në adëva cili. Oni nëllë në cili të zhivinen, sërë unë së mangjena, a në sërë Allah subhanahu wa ta'ala sërë mangjela. Në gënë mangjela të kërinë adëva, së lëngërë nefësi mangjela,
lëngërë strast më angjëllë. Sa të tërinu, mërë shë su më angjëtu, përjat ke paru gjuvla, përjat ke akate u kotik, lëvetu ke diskoteki e takudaj. Iso kërgja kalit qave, lëllë e peja. Jo, namazi bistergja. Adële drushtvoja, so kërgjeli, ov, non stop o lenca, kirat i krilo, ko diskoteki, gjuv lenca, hem si ka gjeli, dingeli se losh naftimja ti di kjo ku peste ku kjer, si ka gjeli se sa të qupi se kompjuteri ku, ku kipi soba, hem internet kipi soba, hem si ka gjeli se sa vestrane ti di kjo, hem haramja ti di kjo, Allah haram s'ka filma. Jo që o po qmingja, sva ku rat ti di kjo pëse Allah filmja, s'fanallah. O dat, ku dara bojni, hajde mo qo, hajde ku namazi, posle, posle modat, posle modat. O që o në nëllë interesi shi za namazi. Rumingele adla adva loshno drushtu, adla loshno aman. Gjie krat adva qavo, sa të svako rat o bëshla ati ku adva kompjuteri di klapi se adva haramia. I ov adva vremi ne o jatsia namazi, shungjava e zani, su se akva arabsko puv, shi vini ki arabsko puv ati e zani shumë dhe mob di këllë Allah fimi, subhanallah, Allah të rakine. I ov pragja pëse adava, i dikela pëse, panlaj për soba u darë, i korkori, i dikela pëse adla bukja, tërë e këputi shënëla, o, mi daj, mi daj, i daj shënëla, së do më qabo, në shti, në një ma vazdok, mi daj, që dromë nge, mi daj, i daj e valat e pravo dara, në shti, pa pravo dara, më qabo, pravo dara, vakirin, në shti, mi daj, në shti, në mërdina, tërë e këputi, o kom shia shënëla, ka e pishte isi, pishtinena, i daj pishtini, o qavu pishtini, a vodo kom shia, Andrej, pravo do dara, nashti pravo, pravo, pravo dara, o qavu, nashtite dishina vishë, ave, ave, nispasin ma, mi daj, kajna, mi daj. Vakiri, paku dara preja, samo ti kuva, Andrej. O manush, pravo do dara pe preja, dikela qave pe lotele, nango, o fëmi panda butikerela, e mi daj pishtini. Mo qavu, mo qavu! O manush, o komshie, lela qarëshafi, u qari qave. O manush, o qavë gjelopese. Postel në sekundia. Savi laq, ka o se tina kje daj. Savi laq, ka o se tina dva dat. Savo krej, ka o velja, ka o qavë. So va kërgjama të poqetak, sar ka ove vazdimo, e amem va kërgjama tuk a mere, sar ka zhivingjan. Hem istuja ka ove vazdimo, ko Allah s.w.t. sar mulan. A'udhu billah, sarmullu aqa qa. Ya yet, angu Allah ka, pale o Allah ka vazdil. Sarka di kilpik hospitali, subhanallah. Shujo kraj ne akaba, dali loshno kraj. Prvo primer, dujte primer. Tari yek chai. Adia chai vikingape, Maria. Isto ki aras kupuv. Adja qaj, vjek shuzhi parë një qajini. Oj, isto, i nela u me rako të zhivini pesë, sarë oj së mangjëllën, lakro nërsi, nësër o Allah s'fana të la sarë së mangjëllën. Sarë qaj, të një qaj, svaku dhe vjeko qetja, MSN, WhatsApp, Facebook, telefonia, filmia, serie, tako daj. Na i nila niso interes, niko namazi, ni hijabi, ni nishto. I oj, i nela e cili ku po život. Su manglja të voloj? Pevačka manglja të vol. I nela e cili, oj, pevačka të vol. I za vishingjepe se pi shkola, vishingjepe ku fakulteti. He moj ne pozna to ku amalinka, ka i uvek shala kerila, asala, tako dajle. I ku fakulteti, ku prvo berish, he ma dija qaj i nela jek sifati, jek lošu sifati su kava kreatu mi njela paladva, posle. A dija qaj, i nëla dosta amalinka, hem amala, ko fakulteti, i dosta drushtvo i nëla, ama oj i nëla merako uvek te kerel te penesar fitne, mashkaro amalinka. Lakuro merako i në uvek te kerel lafi, hem nashë zho lafi, nego loshme lafi. Gjikaj oj i në sebepi jek qavo ko fakulteti te mukel pe peromnatar, so tani isto laja studenti ki fakulteti. Sose, su se kërgja në mima dedikodu,
Znači lošno lafi latar. Širin gja lošno lafi latar. Ne mi ima kjer gja arabsko lakir pe. Baro haram je. I o čao mukla. Posle, ko dujto berš, početak je nila buta malinka. Ama, a savki je malin, niko ne mangela. A da li se pohari, pohari, a malinka je nila ko dujto berški fakulteti. Gji oj, ko dujto berško fakulteti, kjer gja zine luke kje čave. He moj, lakin normalno ime. Na ne lakin ništa te penisar. Zabrani mo nešto, nešto lađavo. Na ne lakin ništa lađavo. I, a malika na ne labiši. A kana kasa je družini pe? Muršenca. Oj, pirala pe se muršenca, i klila celo rat, i da je odat na džanina kajtani, ketka avel. Jek rat, mangljati i klila pe se ke muršenja, i ko drumo, ba, kugjala jek drama. I, a dobor kugjala kaj ingargjelo odmah ki bolnica. Ama i da je odat na džanina kajtani. Dok, ja vim gja pi bolnica, i dijak je da desi tumari čaj ki bolnica. Avin sigati. Tap i da je odat lijek beseti džanki bolnica. O te, taman resle i da je gotovo. Naštiješi. Le, le. I čaj ko kreveti, pan li. Ni naštite mrdini, ni naštite kjele lafi, ni ništo. Baš lila pesi čaj, ništo. Ko koma. Subhanallah, i daj, lila Kur'ani te čtini. Muslimani je i ne adla. Na vakera o tome mi istorije. Primjer je, taro nevjernika, kada muslimani je i ne. Hem naka ti roman, nego ko arapska povija, subhanallah. I daj čitini Kur'ani. Čitini Kur'ani. Svako puti ke čitini Kur'ani i čaj mrdini, tresini. I daj darala. Mukila Kur'ani agjer. Agjer ostane lakor od celo kurkojini. Celo kurkoji čaj samo ko kreveti i našite uštelite mrdini, ni ništa. Dok i daj najneti. Odat na inijeti. I sestrica na inijeti. Alula ki o melek il maut. Alula ki o melek il maut. Wajaat sekratul mauti bil haqqo. Zalika ma kunta minhu tahid. Emeri basre muke. Čači pase ka aven. Adavata na sudi klan. Te naše olestar. Akana Allah lese Allah laki o melek il maut. I oj su vakir, ja Rabbi, ja Rab, irin ma te krav, namazi, te čvama ge hijabi, te ovako ti do drumo. O meleko, lela lakiri duša, na nešun dija dija doa. I agjar irin gja peko pa gospodari. A na adava, znači, ket muli, Akana, akava so kašnena kana, akava kakilala menterova. Adija je piso kjerga i džena za tvoj gjala. Od početak va kjergam, adija ne šuži čaj, parni čaj. I džubi so tvoj gjaj džena za vakiri. Ket dikluma, ket akali čija, ket te tvoj vola krulice, o moj sa kalujne, nenormalno kalu. Ket to jumla, tarek puti, taro lakuru moj i krila gadna bukja. Heme to yuma dva pali iklola dava. Kubur puti je tova ko sava dva pali iklola ta taru muji. Dok me čistim yuma dava, čigim laki o kefeni. Hem pali iklola but kandila dava, gadno but. Hem vakiri je dija džugli, vakiri vikingi je kečija. Vakiri dali, dali džanena nešto kaj akija čaj kjer gaj posebno harami nešto? Dali akija čaj nela je posebno harami? Vakir je dječaj, da. Aki je Marija, uvijek je nela merako ti krel lošno lafi abrestar. Hovaj biti. Abren kišteta te anem. Aki li či bjaja su i nela sa lošna lafi kjerje. Hem diken, subhanallah, adali se gadno buketaru lakoru muji krilu, subhanallah. Hem vakiri kjerjum istighfari ko Allah, subhanahu ta'ala. Hem kjerjum doa Allah ti mukubu rahmeti uzulati. Vakiri, vallahi zavrišim gimo tojbe. Hem celo u kefeni kandila je. Kandila ko gadna bukja. Hem, subhanallah, agar u krajini. Sabo kraj, subhanallah. Diken sabo kraj, kada duji primjera i njene. Hem sar, i ne u lengri posljednja sekundija.
Po tu më prallë mi penë, sarë më ngje tu të vendire posetë në sekundi. E më Allah vëkiri kësë surat il hut. Wa këdhalika akhdhu rabbika idha akhdha l'kura wa hiya zalima. Inna akhdhahu alimun shedid. Inna fi dhalika la aje. La ajetën li men khafa azab el akhira. Dhanika jaumun me gjmuën në unnes. Wa dhanika jaumun me shhud. Wa ma në akhiru illa li ajenim ma'dud. Jaume jeti la te kellemu nëfsun illa bi idhni. Fa min hum shëqiyun wa sa'id. فَأَمَّا الَّذِينَ شَقُوا فَفِي النَّارِ لَهُمْ فِيهَا زَفِيرٌ وَشَهِيقٌ خَالِدِينَ فِيهَا مَا دَامَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ إِلَّا مَا شَاءَ رَبُّكَ إِنَّ رَبَّكَ فَعَّالٌ لِمَا يُرِيدُ وَأَمَّا الَّذِينَ سُعِدُوا فَفِي الْجَنَّةِ خَالِدِينَ فِيهَا مَا دَامَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ إِلَّا مَا شَاءَ رَبُّكَ عَطَاءً غَيْرَ مَجْذُوذٍ هما جارتني كازنا تيري господаре сири كده казнине нардон кодизя тай кугава kolla zullumi kërje. Qa që pasë e lesere kazna, dukala, hem paritan, taqna ka ti se po ka odolese, so darala tari kazna ko ahireti. A da vatë anë e këdive, ka i ka kjedem pe o insanje, hem je këdive, so i të anë svedit qimo, amen samo za kazninaja, a da vatëve, sal dhe disa vo vakti. Ko adëva dive, nisa vi dushja në nëte kërëll bizol, lesoro i zini lafi. Nesa ve ka oven ko gajle, ko sikiraci, znači ka oven bi bahtale. Hem nesa ve ka oven radost nojn bahtale. Adla, so ka oven ko gajle, hem so ko sikiraci, znači so tani bi bahtale. Ka oven ki jak, lenguru kraj ki jak, u katrani. O te, Paripaja ka dishinin, taj paripes të kalen basduk, za uvek o te kachoven. Ko boru o nebotia e mu puvja, e li ko zumo Allah kam angel, tashnu tiro gospodari kerela som angela, hem adala su ko ven radusnu, bahtale, ko uvek o gjenneti, za uvek. Ko boru o nebotia e mu puvja, e li ko zumo Allah kam angel, Neshte su dingja o lingje, bizo kraj. Agar o posljednja sekundja mu pralu mi pen, so ka aven svako ne insanese. Neka se o Allah ka mogu čini, te oven shuje sekundja, neka se avrese ko aven najlošna sekundja koli sru život. Hemo pegambiri sa vselem vakirgija ko džemi sahih, men kena akhiru kelamihi, La ilaha illa Allah dakhala al-janna. Kasri posledna lafja ko ven La ilaha illa Allah. Kaka ku vel? Ku jenneti. Ako Allah tuke mugucinga prete merite vakire u shahadeti. La ilaha illa Allah. Ku posledna sekunde tire inshallah ka ku jenneti. Ali ako tu çigant ke cigara e mudlana ja. Ako tu diklan të ke lësh në filmi e mulana gjerë, ako tu gjelan ku bjava, hem këllgjan të ke, hem pilan, hem mulana gjerë, sa bu krejka, sa bu krejka a që kire më pra. Ja Rabbi, kere maro postet në lafja të oven, La ilaha illa Allah. Mali amari dushja osim ku La ilaha illa Allah. Allahumma amin. Hem kera me në të batar Allah, su ka veni spasimet arja, kim su ka kuven ku gjenneti el fërdaus el a'la. I eger ka zavrishna, subhanak Allah bihamdik, shedun la ilahe ila end, istaghfiru ka va atubu ilajk. Jazakallah khair.